ndërsa një javë më parë kryemi i Rama mblodhi furnizuesit e karburanteve, sot ai kishte thirrur për pjesësuesit e, e kompanive prodhuese dhe shpërndarëse të artikujve ushqimor. Qëllimi ishte i njëjtë, qeveria do të ndërhyrë edhe këtu për të frenuar rritjen e çmimeve të artikujve bazë të sportit. Çmimet e ushqimeve bazë do vendosen aty dhe askush nuk do tolerohet të vendos çmime të ndryshme nga çmimet e vendosur aty dhe kush do të vendos çmime të ndryshme nga çmimet e vendosura aty do humbas prodhimin. Do t'ia ja do t'ja konfiskojmë komplet. E gjitha do të përcaktojnë nga një akt normativ që pritë të miratojt nesër nga qeveria. Krye Ministri i gjitha të theksojt isa herë se kjo është një ndërhyrje e imponuar nga agresionin në Ukrajin i Rusisë, një vënd furnizuës i shumë lëndë vetë para, por dhe nga efektet zinëgjirë që kjo luft ka përduar. Zoti Rama tha se qmimet nuk do të përcaktojnë në mënyrë arbitrare. Ju do të pareqis një strukturën logike se si të bazuar mi shifra se sa ju del, dhe aty do të vendosët. Dhe sigurisht që margjë i fitimi do në ngri, në një pik që t'ju lejoj juve vazhdimin e operacionit, po jo që juve të dilin me fitim njësoj si që keni dal me fitim, se kjo nuk ka sens. Se përse që ju të dilin me fitim, si që keni dal gjithmon me fitim, duhet të vuaj këtu një popullësie tërë, po jo, këtë në nuk mund t'a lejojmë. Po thuaj se të gjitha produktet ushqimore kanë shënuar një rritje të ndjeshme të çmimeve, të, të cilat për disa artikuj kanë kërcyer deri dhe mbi 50%. Kryetari i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë së Tiranës Nikolin Jaka i tha zërit të Amerikës se kriza dhe emergjenca është aktuale dhe se çmimet e të gjitha lëndëve të para dhe produkteve të gatshme kanë kapërcyer çdo parashikim dhe pritshmëri. Sipas asaj, në këtë situatë kërkohet ndërgjegjësimi për kontribut pse jo dhe sakrificë nga të gjitha aktorët dhe faktorët, Si përmarja private nga njëra anë, duhet të heqdojrë nga norma e fitimit të pakten për një periud dë por nga në tjetër theksoj e i, dhe kjeveria shqiptare duhet të hartoj në mënyrë të minjëhesh paketën e ndërhyrjeve fiskale për një periud po dë mëjore. Toleranca dhe sakrifica duhet të dëshmohet nga të gjitha pale të shprej Zotijaka, duke kujtuar se si pas ti, si përmarja sot është në kushtet e mbjetetës pas i vjen nga një kriz pandemike dy vjeqare pas një të qënësishme nga qeveria, thaj, duke shtuar se krizat përballohen me kurajë, integritet dhe ndarje risku. Ndëryje në në tregun e karburanteve falë dhe një rënje në treqet ndërkombëtare çoi në dy uljet e një pasnjëshme. Në harkun e një jave, qmime të ranë me më shumë se 50 lek për litrë ose me mbi 20%. Rritja e qmimeve qojnë në një valjë protesta që përfshiu vëndin, po intensitetet e tyre erdi duke u reduktuar. Qeveria ndërko para qiti një paket antikris të cilën opozita e ka konsideruar të pamjaftuashme duke këmgullur për ndërhyrje në sistemin e taksave. Për Zënë Amerikës Armand Mero Tiranë